Shëndetje sërish nderuar shikues, nisim së bashku edicionin e lajmeve. Flasim në nisje të tij për një zjarr të rënë orët e para të mëngjesit në katin 9 toksor të urgjencës së Re diçës Urdhës, që ka detyruar autoritetet të transferojnë pacientët me ambulancë drejt spitalit të sanatoriumit në Tiranë për shkak të rrezikshmërisë së tymit, i cili penetroi në sistemin e ajrimit. Po ashtu është bërë evakuimi të gjithë stafit mjekësor. Zjarfikse dhe policia kanë ndërhyrë menjëherë dhe flakët janë vënë nën kontroll, ndërkohë që qendra spitalore universitare dhe Ministria e Shëndetësisë deklaruan se nuk ka asnjë të lënduar. Policia e shtetit tha se zjarri dyshohet të ketë rënë si pasojë një shkëndije elektrike, megjithatë ngjarja po hetohet. Në reagimin e saj Ministria e Shëndetësisë dhe QSU të gjithashtu thanë se situata është nën monitorim të vazhdueshëm dhe pacientët e transferuar në spitalin e sanatoriumit janë të gjithë jashtë rrezikut për jetën. Partia Socialiste mbledh sot paradite asamblene e përgjithshme ku fjalën kryesore pritet ta mbajë kryeministri Edi Rama. Detajet për agjendën dhe diskutimet do të na i përcjell tani kolegu Ergys Gjençaj, i cili do të ndjek nga afër punimet e asamblesë. Përshëndetje Ergys, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Partia Socialiste mbledh në orën 10:30 të ditës sot me asamblen kombëtare të saj. Është një zhvillim partiak ky i ditës sot, me në të cilin do të diskutohet riorganizimi i Partisë Socialiste, gjithë procesi i rienergjizimit, siç është thënë edhe në kongresin e 80-orit të vitit të kaluar. Partia Socialiste, drejtuesit politik të qarqeve, por edhe deputetet kanë zbritur në bazë për javësh dhe po zhvillojnë takime të shumta me seksionet dhe degët e Partisë Socialiste pikërisht për këta zhvillim brenda kësaj force politike, pra riorganizimin e partisë politike. Do kemi në javët e ardhshme dhe procese zgjedhore për ripërtëritjen e degëve të Partisë Socialiste, ndryshimin e kryetarëve të degëve të Partisë Socialiste në të gjithë vendin. Do të bëhet një analizë dhe po zhvillohet faktikisht një analizë të veprimtarisë së degëve të Partisë Socialiste dhe procesi zgjedhor për sa i përket ndryshimit të kryetarëve do të bazohet në një analizë e cila ka të bëjë me efikasitetin e degëve në zgjedhjet e fundit lokale, por edhe ato parlamentare. Për fokusi do të jetë tek se si kanë punuar krerët e degëve në zgjedhjet e fundit lokale dhe pikërisht në bazuar në këtë analizë do të merren edhe rishikimet e nevojshme për kryetarët e degëve. Dita e sot me asamblesë kombëtare pritet të jetë një ditë e gjatë, pasi do ketë pritet të kemi diskutime të shumta. Do hapet me fjalën e sekretarit të përgjithshëm të Partisë Socialiste, zotit Blendi Kljosi, do kemi analiza dhe diskutime dhe nga drejtuesit politik të qarqeve të Partisë Socialiste. E sigurisht, vëmendje më e madhe do të i kushtohet, pra cilje do të pjesa më kryesore e punimeve të kësaj asambleje, do të jetë edhe fjala e kryeministrit, kryetarit të Partisë Socialiste, sot me statusin e kryetarit të Partisë Socialiste, zotit Edi Rama, i cili pritet të vëtheksin pikërisht të këri organizimi i Partisë Socialiste dhe qëllimi i gjithë këtij procesi është fitoria e zgjedhjeve të vitit të ardhshëm. Pranverën e vitit 2025 do të kemi zgjedhjet parlamentare. Ekzistoi Partia Socialiste synon fitoren e këtyre zgjedhjeve, pra fitoren e një mandati të katërt të qeverisës. Duhet thënë se çfarë kemi mësuar deri më tani, pritet që asambleja të jetë e mbyllur gjatë gjithë zhvillimit të saj. Në çfarë ore nis asambleja? Është lajmëruar orën 10:30 të nisë asambleja, por pritet të shohim nëse do të kemi një respektim rigoroz të orarit të 10:30 apo mund të kemi një shtyrje derisa të mbërrin të gjithë anëtarët e asamblesë e më pas të nisë punimet asambleja kombëtare. Faleminderit Ergys. Faleminderit ju. Ndrojmë temë, shkojmë në Kosovë, atje ku kryeministri Albin Kurti është kërcënuar me vrasje në Shkup një ditë pas mbledhjes në Këshillin e Sigurimit të OKB-s ku ai u përball me presidentin serb Aleksandar Vučić. Vetë Albin Kurti konfirmon kërcënimin që siç thotë u bën nga struktura me rrënjë në Beogradin zyrtar.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti është kërcënuar me vrasje. Sipas Radio Televizionit të Kosovës, institucionet e sigurisë kanë siguruar të dhëna se nga Serbia ka përpjekje për vrasjen e Kurtit, teksa qëndron në Shkup. Lajmin për kërcënimin e ka konfirmuar edhe vetë Kryeministri Albin Kurti. Un kam mësuar që ka shumë kërcënime nga individ e struktura të cilët i kanë rënjët e tyre në Beogradin zyrtar. A i shtoj se nuk është ndjerë i rezikuar, por theksoj se ka parë forcat të shumë të apolisore, të cilat janë kujdesur për sigurin gjatë mbledhjes ku a i mori pjesë në Shkup. Unë përsa erdha nga Shkupi këtu, nuk jam ndjerë i rezikuar, veç se kam parë që kishte shumë forca policore të cilat u kujdesen për këtë mbledhjen që mbajtëm në Shkup me Partitë Socialdemokrate, e ku mësafiri special ishte kryetari i Partisë Socialdemokrate Gjermane, i SPD-së Gjermane pra, i cili kishte ardhur nga Berlini, zotri Lars Klingbeil. Mediat në Kosovë shkruajnë se kanë mësuar se kërcënimi ka ardhur pas mbledhjes së Këshillit të Sigurimit të OKB-s, ndërka që janë marrë të gjitha masat e nevojshme në bashkëpunim me Maqedoninë e Veriut për sigurinë e Kurtit në Shkup. Televizioni Publik raporton se kërcënimi për jetën e Kurtit ka qenë serioz, sidomos duke marrë parasysh se ka ardhur nga disa burime informacioni. Ka qenë një kombinim operativ serb, ku janë ngërshetuar mashtrimet mediatike me veprimet në teren nga atentator të mundshëm të ekstremit serbo-maqedonas, të afërt me Federatën Luse, por nën kontrollin e institucioneve serbe. Citohet të ketë thënë ky burim. Pronari një kompanie ku përpunojnë inerte në fshatin Gurës të Gurbinit, 51 vjeçari Ardian Gjeloshi, shpëtoi atentatit me armë zjarri ndaj tij, por plumba atlan të vdekur ekonomistin e firmës me të cilin ai ishte. Konfliktet e shumta, duke mos përjashtuar edhe akmarrjen, janë pistat ku prokuroria po heton për atentatin me shenjestër pronarin e firmës së inerteve. Një atentat me armë zjarri ndaj pronarit të një kompanie ku përpunojnë inerte në fshatin Gurës në Kurbin, i mori jetën ekonomistit të kësaj firme, ndërsa shënjestra atentatit mbeti plagosur. Autorët që dyshohet jenë të paktën dy, kaluan rrethimin duke hyrë brenda territorit të firmës dhe qelluan me breshëri automatiku nga një distancë afërt. 51 vjeçarin Ardian Gjeloshi dhe ekonomistin Selman Mehana 70 vjeç, të cilët po i drejtoheshin zyrës. Mbi 15 plumba lanë të vdekur ekonomisin e firmës, 70 vjeçarin Mehana dhe plagosën pronarin 51 vjeçarin Gjeloshi. Pas atentatit, autorët u larguan me një automjet. Ngjarja ka ndodhur në ambientet të një firme ku përpunohen inerte, ndërsa shënjestër ka qenë pronari i saj 51 vjeçari Ardian Gjeloshi. Autorët kanë qelluar me breshëri automatiku, duke lënë të vdekur në vend ekonomisin e firmës, 70 vjeçarin Selman Mehana. Tre janë pistat ku prokuroria po heton në lidhje me atentatin që kishte në shënjestër Ardian Gjeloshin, një nga të cilat është ajo konflikteve me biznesin me pjesëtar të një fisi nga fshati Plan. Një tjetër pistë ku po hetohet është ajo akmarrjes, pasi ai bashkë me të vëllain dyshohen autor të një vrasje në vitin 2002. Aso kohë u qellua me armë zjarri mbi një kamionçin, duke mbetur e vdekur infermierja Marie Prenga dhe u plagosën oficeri FNSH-s Kastrot Prenga, Gjergje Vitore Prenga. Pista e tretë lidhet me plagosjen e djalit Ardian Gjeloshit. Po hetojmë të gjithë konfliktet mos marrëveshjet që ka personi i cili është dëmtuar të vritet. Objektivi i atentatit është personi i cili ka mbetur i plagosur. Fatmirësisht është gjëja e mirë, ndodhet në kujdesin e mjekëve. Policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë të kompanisë inerteve për të zbardhur detaje nga ngjarja, për të identifikuar autorët si dhe ka shoqëruar rojen e objektit, i cili ka qenë i pranishëm në momentin e atentatit. SPAK çon për gjykim 5 personat akuzuar për veprën penale të mashtrimit kompjuterik që ka shkaktuar një dëm rreth 6.1 milion euro tek qytetarët europian. Gjatë një hetimi të shtrirë në disa shtete, të akuzuarit janë konsideruar një grup i strukturuar kriminal që vepronte në Shqipëri. Gjatë hetimit janë sekuestruar subjekte tregtare dhe llogari bankare në posedim të shtetasit Amant Josifi dhe familjarëve të tij. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar çon për gjykim të pandehurit Ardian Korriku, Irisa Puca, Merxhan Çeliku, Endri Bulku dhe Erlind Cekaj, të akuzuar për kryerjen e veprës penale të mashtrimit kompjuterik në dëm të disa personave në formën e një grupi të strukturuar kriminal. Në koordinim me Eurojust, Shqipëria është bërë pjesë e skuadrës së përbashkët hetimore, së bashku me autoritetet gjyqësore të Spanjës, Gjermanisë, Suedisë, Finlandës, Letonisë, Ukrainës, Gjeorgjisë dhe Maqedonisë së Veriut.
Objekte jetimi të përbashkët janë bërë njësër kompanisht të cilat kanë kryer aktivitetin e call centrave, duke kryer mashtrime online ndaj shtetasve europian. Këto kompani lokalizoheshin në disa shtete si Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Ukraina, Gjeorgjia e të tjerë, të cilat drejtoheshin ose koordinoheshin nga Milton Group. Dëmet e shkaktuara në platforma sipas hetimeve për llogaritë në 6.1 milion euro. Si rezultati këtij operacioni ndërkombëtar, në Shqipëri janë kontrolluar qendrat e thirrjeve apo ambientet në Tiranë, Elbasan dhe Vlorë, të cilat gjatë periudhës hetimore kanë pasur dhe ndryshime vendodhjesh, emërtimesh, por edhe bashkime me njëra tjetrën për efekt të fshehjes nga organet ligjzbatuese. Janë kryer 11 kontrole qendrash, thirrjeje dhe banesa. Janë arrestuar ose ndaluar 4 shtetas të dyshuar, se dhe janë shpallur në kërkim 6 shtetas të tjerë. Nga hetimet e përbashkëta me autoritetet gjyqësore gjermane, janë identifikuar persona që janë prapa platformave mashtruese ose punojnë për kompanitë që ofrojnë shërbime për platformat. Gjatë vlerësimit të një serveri dhe prova të tjera, sipas pak, identifikoheshin plotësisht persona të cilat lidheshin me kompaninë IT Puma TSSM Company, të cilët ishin të pandehurit Irisa Puca, Endri Bulku, Erlind Cekaj dhe Adrian Korriku. Gjithashtu ka rezultuar se personi i pandehur, Merxhan Çeliku, kishte komunikime të drejtë për drejta me viktimat e mashtrimit në Austri dhe Gjermani nëpërmjet këtyre platformave. Në vijim të veprimeve hetimore në bashkëpunim me autoritetet gjyqësore spanjolle, janë gjendur dhe sekuestruar në posedim të shtetasit Amant Josifi, subjekte tregtare të administruara nga ai, si dhe nga familjarët e tij, llogari bankare me shumat monetare në total në vlerën prej 2.2 milion euro dhe 28 milion lek. Nga hetimi rezulton se në këtë aktivitet të kundralishëm janë përfshirë edhe persona të tjerë shqiptarë dhe të huaj, ndaj të cilëve hetimet vazhdojnë. Gjykata e Tiranës vendosi të lërë në fuqi masën e sigurisë arrest me burg për Renato Naston, Claudio Licinin dhe Klaus Kapedanin dhe Gjemal Seserin, ndërsa Klea Prifti ula në arrest shtëpie, dyshohen për mashtrime vizat amerikane. Në seancën gjyqësore Renato Nasto, i cili punon edhe si taksist, tha se nuk ka kryer shkelje ligji, por se ndihmonte qytetarët të bënin aplikime për viza dhe se për këtë shërbim paguaj 100 deri në 150 euro. Të hetuarit e tjerë u shprehën se nuk kanë bërë falsifikim dokumentesh, por paguar parat pasi donin të mbërinin në tokën e premtuar. Prokuroria dyshon se Nasto kërkonte 10.000 euro për vizë. Kryeministri Edi Rama ka reaguar për vizitën e sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken në Shqipëri javën që vjen. Përmes një reagimi në rrjetin social Facebook, Rama tha se ardhja e një sekretari të shtetit në këtë kohë kaq të trazuar për botën, si edhe zgjedhja për ta vizituar rajonin ton duke u ndalur pikërisht në kryeqytetin ton, ka një vlerë të veçantë për Shqipërinë. Rama shkruan se Blinken do të gjejë në Shqipëri një vend të përkushtuar të NATO-s, një antar të gatshëm të Aleancës Euroatlantike, për të vazhduar investimet e gjithanshme për rritjen e kapaciteteve mbrojtëse në bashkëpunim të ngushtë me Shtetet e Bashkuara. Lulzim Basha ka akuzuar i themelimin se po bllokon hapësirën parlamentare për interesa personale të Sali Berishës. Nga Vlora, ku ishte i pranishëm në kuvendin zgjedhor të Degës, krye demokrati kërkoi që deputetëve t'u jepet mundësia e sjelljes së problemeve të qytetarëve në kuvend. Nga Vlora, ku ishte i pranishëm në kuvendin zgjedhor të Degës së PD-s, Lulzim Basha hodhi akuza ndaj rithemelimit për bllokimin e punës në parlament. Një parti politike nuk mjaftohet me denoncimin, por kërkon që përgjegjësit japin llogari para ligjit përmes hapësirës parlamentare, që ka 4 muaj që zerrohet dhe i pritet fyti parlamentar opozitës për interesa personale. Edhe hapësira ekzistuese ngushtohet, arroganca shtohet, ligjet ndryshohen sipas shefit, qeverisë dhe të kryeministit brenda 5 minutave, 10 minutave. Në Vlorë, Basha tregoi dhe arsyen e mbështetjes pa kushte të drejtësisë së re dhe SPAK. Ndaj Partia Demokratike ka për detyrë elementare të besueshmërisë saj përcaktoi një qëndrim qartë sa i takon hetimeve antikorrupsion të strukturës së posaçme antikorrupsion. Nuk mund të jesh kundër korrupsionit, të kërkosh hetimin e Edi Ramës, të kërkosh vendimin para përgjegjësisë të Edi Ramës dhe pastaj të godasësh ata që kanë për detyrë ta bëjnë hetimin e ta vendosin para drejtësisë. Kreu i Partisë Demokratike Zyrtare u kërkoi demokratëve që energjinë që kanë ta shfrytëzojnë kundër pushtetit, jo kundër njëri tjetrit.
Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, duke u falendëruar për vëmendjen, ju ftoj të klikoni në balkanue.com, aty jeni me këto dhe shumë informacione të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Ndajemi së bashku, më rrota kofshim.